Puna është kush fiton do haj dënim. E do shohim se sa dun që unë të fitoj, që të haj unë dënime, kupton? Do Do ta shohim. fitosh, e ke dorë me nisë do ta Se po e fitosh. hongre ti, o, qa dënimi do bësh ti. Po, Nga nga unë. pjellë, po të unë i qy vetës se dënimi se ha. Shiku shko Jo, si jo, kjo. a e kupton? Ti gjuj vetes, ti do hash dënim nga që ti do fitosh. Jo, unë do hupi, të gjuj unë dy Jo, se jo, që jo, është. jo, jo, jo. Loja është Mos u kështu, merr e mas kam sporti se bërë. kam adresa fake unë. Kush fiton, do haj dënim. Do haje karmi gjithë bole. E di pse? Sepse mu do fillojnë do më gjujnë mu që të haj unë dënimin. Po ti do ta hash. Po edhe ti do të hash, e sa ke E- ti aty që dun që ti të hash dënim. Unë ja u qi motrë, unë i shaj gjithë që janë, për shembull 10.000 vet, 20.000, them ju qi motra gjithëve. Ja u qi rob, ju qi fëmijët, ja u qi ore, o, rob. dëgjoj më. Ti bësh ty, dëgjoj, ja u dëgjoj, qi rob, ja u qi fëmijët Dëgjoj. e vegjël. Ti do A, kupton. zgjedhësh një nga tre dënimet. Po kur të humbësh A. për herë tjetër, Ti pastaj jashtë, jo qifsha. të bën do të njëjtin dënim. I që Edhe këta, unë. a dele E di nga qa njëjti pas ka emri. dënim nuk do bëhet më shumë se një herë. Po të kam qi rob në pjell. Sonte e ke dënimin, po fitove do nxjerrë gjoksin jashtë. Fitoria është nëse fitoj Pjellti motrës unë tate. maçin, a do lozim maç më, se si marr vesh edhe unë këtë Po gjë. për rëpqime, po fitove Po. ti, Do po bëj dorë unë tërkiti, dënim. po dorë tërkiti ajo kuklla ke ty, Po. ti do bësh dënim, dënimin do Po. ta them unë, do nxjerrësh gjoksin jashtë. Jo, unë do zgjedh një nga tre dënime që do m'jepni, ti edhe gifterët. Okej, do ta bëjmë kështu. Ose do nxjerrë gjoksin, ose pjellin, ose bythën. O, kari, tek ajo tjetra, më bëjnë Po qa follow giftera tani është më dënimet. qif sharap giftera, aty gjujnë 20 vet, se do majmë 20 vet aty rrështojmë kush, ku qa dënimi do ti, qa dënimi do ti, qa dënimi do ti. Jo, pra jo, Dënimi ti në ve unë, unë jam komente, në baba. komente, tre do i zgjedhësh pyesim ti. njerëzit, ne, Ti kush do i don? zgjedhësh, po, tre Pyesim dënime. njerëzit ne kush do i zgjidhë dënimet. Po. Edhe nga unë, ke një dënim, kam shumë qef ta shoh, po e Po, bërë si ta boje, po kare, po. Po ta kam me boje, të hedh, kush- të hedh aeroplana Po ku ka njerëzit. ty. pjellë motrën me më gjujt kundra se unë vdek familja, unë i hedh video atij, janë nxjerr Po, o, komplet, shoku. komplet O. familja janë nxjerr video. Ti a do lek, do të hedhin, mo do të Po hedhin. so merr ti do ma fitosh. sporti se kam variante tjera unë pjellë ropsh, nuk kam kërë këtë TikTok unë. A do lek. Si jam unë pjellë ropsh TikTok unë, sa ha buk me TikTok unë. Au, unë po them tani edhe Rëpqire, fitore, edhe atë gamat. lek. Po them tani se do vujm. Po pra, Po tani thot mua njeri bete të shkosh tash mut. Muhabet do ta bëj, po më gjej sekond. Po mirë më s'ka lidhje, do nxjerrësh bythën, zënë se ma mirë ha mos se sa nxjerr bythën. Po ti çfarë do nxjerrësh? Çfarë dënimi do Po të pra kesh? për Po thom, mo do nxjerr bythën, do ha mut, njënë të dyjat, ma mirë na mut se sa nxjerr bythën, thom. S'do i nxjerrësh bythën e bukur ti? Jo se e ba dënimi kjo rëpqime re. A se pesi ula ditë poshtë tavolinës mori karin goj? Shi çfarë rrot Kjo ka? që Pse nuk i bëjmë dënimet ne? I bëjmë më dënimet. Po të shohim I sa po të kjo, shkoj. po ku ja pilli kjo kjo i po pa lek fare, po të me kap në i lek, në i shishe, në i dy shishe. Qa rëpqime. Jo, jo, e kam si provë, nuk e kam bërë ndonjëherë ta bëjmë thash, edhe më shkoj menja këtu. Bëjmë bashkë, Po mos sa e fitova. pilli. Po E fitova bëjmë do edhe bëj kështu dënim. po dush. Po Kur fitova. thish tu, e bëjmë edhe këtu. Po unë me ti, do më shkarin goj mu. Po unë me unë ta maj pillin goj ty. Ka gjo. Tani do ta lejmë shumë. Sonte, po fitove ti, do ta bëjmë tre lojsh. Tre lojë, jo një lojë. Tre. Po fitove ti, do të them, o do nxjerrësh cipsat, o bythën, jashtë lakuriq ose pillin. Zgjidhe me. Здорово, привет. Ha. Këtë bën magji, këtë ha karin, ke vetëm karin gojta me. Ha. Je mamasitën e fusim e ta konsumojmë zyshin një herë. Se ka ato kjo ato të vetat. Ta konsumojmë sa shqiptarja jonë kjo. Ai, ta shoh vjetë, i ka për shka 30-40.000 vetë në live sonë ti? Ta si ka dhe i bje vari ka një Po pidhi se, po se është 20 kam arritun tani. E, shoku për 2 javë 20 s'është Orë në keq. qi, mund thëmë 30-40.000 vetë në live, kjo thot 20.000 followers Po sa kam nga ty, arrit. nga ty i kalojmë se vim te kun ata. Po kush do vije kjo ty më qifsha, rob, E bon ti, ti e bon, ashtu si e bon me gjithë, do ta bësh e me Po, mua. po, të tardh jam pirë se lirosh, në qa ore? I Qa ore kanë ta të kam lejmë? punë, më vonë mërë se kam të punë shtëpie me bo. Po qa ore po thëmë, më se s'thash tani. Pastaj më pastaj kur dush ti hajt. Vëm ti bëj. Ka ora Po, 11, i le mam, ora 11. Okej, flasim pastaj prap. Hajde, kam xhan. Hajde, hajde, ik ta Bye, hamë çkare. Se ik se çaj dhe Eka. Nja, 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 ta nksha mamin pjell, nja, nja. Si e vëmen, nja, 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 ta mamin pjell, nja, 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 nja. A jeni gati që ma ta shpeshi me këte? A që sa të zërët si se pastaj të zërë pjellin kjo. Ta shikosh të arë në Barcelonë, loj me dënim, po fitove ti ti thonë merë garin goj. E ka dorë me një fitore. Ku ka pjell motër me gjithë kundra meje, mërë se unë ja, po më vdek familja ka me nejt një muj të ashet me audiencë ka 60.000 veta. Ka 60.000 veta. Një muj rresh ka me nejt me ashajt. Uërë kam për t'i ashajt edhe kush ja ka dhonë dorën para një viti. Që ja ka dhonë dorën. Me koshurina, me mbesa, me nipa, me foshnje, pa foshnje, me beba, pa beba. Ku ka pjell motër, e burr? Ka ndeshje në orën 11. Po ja kam qi motrën se këtë punë ka ndeshje të bisha. Po më hakari shumë. Se ka ndeshje të rrion pa po loja, po i ke si ja kam qi rëp ndeshjes. Për qa rritu pa që thonë se kuptoj e. Për qa vje ke live të pa që të tërhek vëmendje që a ti që na rreq aty të na pagja në live. Pa hege vajza në ik, hege bani shëtitje. Edhe s'kam të rreziu me lyt me hapo dollapa me fëmijë kari. Bloko gifte ti, po, ta man blokoj gifte, bëjmë se ja vos bllokun. Po, rëp, sa të më gjuje muaj, e, sa të më gjuje muaj, të bllokun. Sa të filloj e loja, ja qifsha motë të që më gju gifte mu, me të parën. Direkt. Hajde çuna, like edhe share. Mara telefoni. S'një gjërë fqinja. Kam qi motrën po fes. Po jo, pse ti bllokoj giftë se gju kush mos e di që i shaj me rob. Gela të bo mute. Qi motrën, ke punë sa dushë, mos haje kari. Vetëm rrasë mute, qi motrën. Qi u rob. Thoj qa të u bo, o vlla, qi ja rob. Vetëm mos i bo mute njerëzve këtë vlla, pa bo gjo. Se kena shokë se nëse na njekin, e ja bëni pa dorë. Soi-disant 2 jours, c'est comme je suis allée. Hello. That girl got pregnant from your looks. Hi, how are you? Marë u shite marokenja shia rëp mrapsht. Ai ul në kolltuk, ajo kishte hyp mrap, mi fjalë, fytyrë për fytyrë, edhe bylla mrapa, aty të hëngër ka 17 vjeçe, e fuste karin komplet mrem. Ku ka marrë racime se arabët dhe burra, arabët janë... Qëtu që kam po, qëtu arabët vetëm me lek shien rëp. Arabët.